Elton. Çikaj mendoj. Mirë, si qen ti? Në shpjon. Mirë, çka? Si, këtu. Jam nga Jola, edhe ka Petri më thon drejtë se unë. Toni, e frekuenton shpesh natën? A kam pas frekuentuar dikur, goxha. Tani me gjithë kallazhet që janë xhiros, nuk kam. Dhe çao rri për shkakun. Natën? Po varet, kur jam me shoqëri, rri 12:30, ka raste shkon edhe në 2, po përgjithsisht dora 10:30 gjen shtëpi. Toni, si është ritmi i natës në krahasim me ditës? Çfarë ndryshon në fakt? Tas pak dieni për njerëzit që se kanë provuar ndoshta në një jetë natës. Unë s'mund të them atyre që se kanë provuar jetën, unë mund të them vetëm që dilni herë provoni, kohë jetën e natës. Faktikisht mund duket që është e varfër. Për mendimin tim është goxha e varfër. Nora 10 pothuajse gjithë lokalet janë të mbyllura. Po tash ti edhe xhiro para mund bëhet, unë dikur e kam frekuentuar shumë xhiron, dhe sidomos vetëm natën, kisha shumë qejf dile. Kurse tani ndeshesh me lloj-lloj tipash, ndoshta janë pak edhe tacaruar njerëzit edhe nuk dihet se çfarë ndodh, kështu që më mirë flet edhe. Ku flet zakonisht? Ke gjyshja. Ku fle un? Kur? Kur në gjumi? O, 2 natës, 3 natës. Çfarë bën në ato? Lexoj ose shoh televizor, pak shoh televizor kur ka në një film bukur ose kur ka kështu kampionat anglez. Shkoj. Me alkoolin si dukesh? Shumë mirë jam. Stabil parë. Nuk e të proj. Çfarë marrëdhënie keni domethënë? Të nxehta, miqësore, diplomatike? Me alkoolin? Shumë miqësore. Sigurisht miqësore. S'ka, i kam rrëfyer të rjetën time marrëdhënie diplomatike, jo. Shumë miqësore. Të ngurtë të ftohta. Jemi të hapur shoqëri demokratike. Po. Me konsensus e kemi zgjidhur. Po, jetë lumtur. Faleminderit. Fala birrës tuaj. Fala pas. Vazhdon pra, vazhdon ata përgjysëm në shtëpitë tuaj të nderuar televizikues. Jam i shtrënguar të pohoj për inat të gjithë atyre që e përdorin alkoolin, për shiktu dhe veten time, se alkoli dëmton seriozisht shëndetin. Publicitet falas për Ministrinë e Shëndetësisë.